برکو یو وایم یا گلان میده و نیمیتم و دکلراتن پر نوکاس نترهیچن گانه لیلی چند روز E kam dhan sa mandate së nënët me dy. Po në gjithë se e keni fituar? Po, sigur. Po në gjithë Shqipërinë, e keni një projekcion sa mund shkojnë PSD-ja? Menojme për dy mandate në Tiranë. Për këtë do shkojnë votat e PSD-s? Për këtë? Do bëni koalicion me Ramën? Për këtë do shkojnë? Po. Për Partinë Social-Demokratë? A do pranoni të ejtët Partinë Socialistët bënit koalicion pas jetin? A pranoni, bën e pyetën të aman, a pranoni të ejtë? Mandatet tuaja, të ishën pranoni? Një pra, pyetja ba, thuj, do bani koalicion me Partinë Socialistët? Jena të gaqë me bani koalicion me Partinë Socialistët? Nëse keni një ftesë nga Zoti Basha, do pranoni të koalicion? Jo, jo, asë jërë.